Përshëndetje më së së bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë këtu në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 10 në spari ngjarjet kryesore. Taulant Dika është 34 vjeçari, babai dy fëmijëve që ka humbur jetën në një fabrikë pulcësh në Thuman të Krujës. Ngjarja dyshohet se ka ndodhur disa ditë më parë, por bëhet publike vetëm pasi punëtori ka ndruar jetë. Sipas policisë, mbi të riun ka rënë një transh pajisje për bërjen e pulcëve që shkon deri në 2 ton, arrestohet administratori i fasonerisë. Profesorësi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë jashtme dhe siguri Borrell ka ftuar Albin Kurtin Aleksandër Vučić sot në Bruxelles. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka konfirmuar pjesëmarrjen për lirimin e tre policëve, ndërsa presidenti i Serbisë ka thënë se do të shkojë në Bruxelles, por nuk do të takojë Kurtin. Kërkimet për zhytësen Titan me 5 pjesëtarë në bord kanë hyrë në fazën kritike, derisa kanë mbetur edhe pak orë oksigjen për ekipazhin e saj. Franca ka dërguar një robot autonom Victor 6000, i aftë të zbres në një thellësi prej 6000 metrash, shumë për te 3800 metrave të vendodhjes së rënojave të Titanicut. Hetimet e SPAK ndaj antarëve të MEK në Shqipëri nisën pas një referimi të njësisë C kundër krimeve kibernetike. Sipas SPAK, antarët e MEK akuzohen për provokimi luftës, ku dënimi është jo më pak se 15 vite, përgjimi palishëm i të dhënave kompjuterike dhe ndërhyrje në të dhënat kompjuterike. Kur kanë kaluar gati 10 ditë nga ndotja me naftë e impjantit të ujrave të zeze në Durrës, hetimet janë kthyer në pikën zero. Inspektorati Shtetëror Teknik në varësi të Ministrisë Infrastrukturës i ka kthyer përgjigje prokurorisë se nuk mund të zbulojë llojin e mbetjeve, edhe pse ka një laborator të certifikuar për hidrokarburët. 37 persona janë plagosur në shpërtimin e një ditën parë në Paris, nga të cilët 4 janë në gjendje të rëndë dhe 2 të zhdukur. Epiqendra e shpërtimit ishte në rrugën qendrore në Paris, ndërtesë në cilën ndodhet Shkolla Amerikane e Artit dhe Dizajnit, American Paris Academy, ku marrin pjesë shumë të huaj, veçanërisht amerikan dhe anglezë.